Gjitha akset rrugore në Prizren kanë qenë të hapura. Pi mëngjesit, pi orës 7 kanë punuar, domethënë entit higjienik regionit kanë punuar vazhdimisht. Kanë dalë me lopata, kanë dalë e kanë pastruar borën gjitha anët e Prizrenit. Absolutikisht është në rregull, okej. Kur për rrugët mirë janë, ju ka qitë kryp, janë shkri pak ma mirë janë, ashtu, dimën i me, tash, ndodhin këto sene, tash, vështirësitë i kemi, po komuna është organizue, ka mirë, e ka mirë majtë rrugën. Komuna e ka pastrue, jemi të knaqur, mirë është. Po e përbes unë nuk kom dalë për me pa, që tash sa pe shoh, rruga qenë ka hapë.